du me zhvillu një lidhje tjetër direkte. Bëhet fjalë për një lidhje direkte që do ta zhvilloj pikërisht me themeluesin e Akademisë për Leadership Shkencë në Zvicër. Është Fadel Qitaku dhe po ashtu drejtoreshën e kësaj Akademie për Ballkan. Është Adelina Emini, të dy i kam në Skype dhe du me o dha një përshëndetje. Përshëndetje për juve! Përshëndetje, Visar, për ty dhe për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit Insenje. Përshëndetje dhe për juve, profesor Qitaku nga Prishtina. Profesorin e kemi në Zvicër. Të përzemër tale këtu nga Zvicra për emisionin tuaj dhe shikuesit tuaj të venjistin e dhe përshëndetje të përzemër ta kolegen ndërruar Adelina Emini në Prishtinë. Knaci, fillimisht që ju kam, njëre në Zvicër, e tjetërën këtu në Prishtinë, për një qëllim të përbashkët të cilin përmundojnë e të realizoni në vazhdimësi. Nuk e djapëm të gjoni? Po, profesora. Po, shumë mirë, po. Apo filloni, me qenë se ju keni qenë organizator i samitit të fundit? Po, faleminderit, sepse unë kam dëshirë që doherë prioritet të japë vojza ose graven, që që po faleminderit Adelina. Ne e patëm si që ceku kolegja ime Adelina para dy javësh një simpozium të leadershipit, ku kishim 22 prezentuese dhe prezentues, një ndërë ato ishte dhe Adelina me një prezentim jashtëzakonisht interesant, por edhe shumë të rëndësishëm për fushën e leadershipit edhe marketingun. Dhe ky simpozium umbajt duke i parë sfidat aktualet e leadershipit, kishëm njerëz nga 14 vendet të botës dhe në bashkëpunim, Akademia Shkenca Leadershipit këtu në Zvicër, në bashkëpunim me është një institut në Amerikë, është Strategic Development Worldwide, e bëm këtë simpozium dhe ishin prezentime jashtëzakonisht të mira dhe të dobishme për situatën aktuale, sepse ne dim që fatkesisht leadershipin e tërë botën është duke qaluar. Jemi duke parë sfidat me këtë koronavirus, jemi alo duke a përmendu me emërin, por jemi duke parë dhe sfidat e tjera, si në Amerikë tani, ku ne që presion që mos të fillon ndonje luft civile, pas taj kemë probleme në botën shqiptare gjithashtu, dhe ma në përgjësi kemë një problematik nga se kemi lider fatkesisht jo kompetent. Të shpresojmë kjo të marrë një kaje tjetër dhe të ndryshoj për të mirë. Sigurisht unë du me undojtë Adelina t'ja bëj një pytje, sepse unë e di që Adelina është shumë e angazhume edhe në projekte të tjera, është e angazhume me punë të shumë ta. A mund është me më dregu, se është me qenë ligjeru se krasë gjitha angazhimeve të tjera profesionale? Edhe njerë, une ju falenderoj për mundësin me qenë sot së bashku me juve Visar dhe me profesorin Qitaku nga Zvicra. Duke qenë se tashme një po gjatë dhe më të njëm pjesë e skenës dhe medjave, krasë angazhimet mija artistike dhe profesionale, të qeni të ligjëruse dhe prezentimin e samite dhe simpozjume ndërkontare që janë zhvilluar këto muajt e fundit, nuk është sfit, por që është edhe më tepër një knaqësi për të ofruar diçka nga një uritë mija profesionale dhe të ndoj ata bashkë me pjesëmarrësit e tjerë të cilët janë në kuadër të një ngjarje të caktuar. Posedimi i një informate profesionale nuk dalën nga të tjere, dhe me të nështë tjesht një obligim i yni edhe gjithve që të ndojmë këtë informacion edhe të ndojmë me të gjithë të interesuarit e tjere. Duk i uvruar edhe atyre një mundësi që në formë më të tjersuar të pranojnë si informate gatshme. Përgatitja para prake, po ashtë edhe identifikimi i nevojave, i problemeve dhe i propozimeve, i zgjedhjeve të aktuara në fushën e marketingut, edhe temat të tjera në kuadër të ekonomisë, është mision që kam pranuar me shumë knaqësi që të ndajmë me të tjera. Dhe në ta në krasë përvojës më hershme në edukim si ligjëruse universitare, gjithashtu edhe pjesëmarrja në samitja dhe ligjëratat të ngjashme në simpozjume
Ndërkombëtare, sigurisht që simpozium i fundit që e ka organizuar profesori Qitaku ishte një simpozium jashtëzakonisht i mirë. Përveç pjesëmarrjes 12 shteteve të botës, mund të them pikërisht që kishte edhe cilësi të prezantimeve të tyre. Dhe po ashtu unë me temën time të marketingut dhe të leadershipit u mundova që sa do pak të ndaj edhe nga këndvështrimi këtu në Kosovë, këtë pjesë, këtë fushë. E tash dhe më herët, dhe dhe të gjithë pjesëmarrësit që kanë qenë në këtë summit, ka qenë një ngjarje e cila ndoshta një ndër ngjarjet më serioze të mbajtura këto kohë për sfidat e leadershipit në epokën moderne. Kështu që krejt këto po mundohen të i lidhi dhe të mos ndalem, por vetëm si të gjej, dhe më thënë përse cilën ko në të njëjtën, njëjtë ko, dhe më thënë. Shumë mirë. Unë sigurisht du me u lidh, thash pak edhe me temën, edhe du me u bo një pyetje që të dyve dhe profesorit të nderuar. Më intereson me ditë se apo vlerësohet edukimi jo formal sa duhet prej të rinjve? Profesor, apo përgjigjen e... Apo ja, për të ja të rina unë njerë. Ok, në rregull. Unë e thash, si shumë pushat e tjera sot edhe është problem qasja për promovimin e edukimit jo formal, zhvillimet e hoshme që cilat po ndodhi në teknologjie, problemet e caktuara që po i përkjelin të më thanë të rinjtë në Kosovë edhe mungesa e perspektivës që ndryshme, kanë ndikuar me rase që të zbehet pak sa interesimi të rinjeve për këto projektet të caktume. Periuda izolimit ka qenë dështa gjatë saj kohë, gjatë pandemis, edhe zhvendosja komunikimit të zakonshëm, kryesisht në format virtuale, kanë ndikuar që pësohën dhe me thënë një pjesë edhe me aktivitetet realizuara në formë virtuale, për mes platformave të ndryshme, që mundësojnë realizimin e aktivitetet e tila. Mirë po, me rrasin e përgjedis e temave të aktume profesionale që ndikojnë direkt të këtërinjet, konsideroj se edhe interesimi eventuali tyre do këtë ngritët edhe pjesëmarrja tyre po ashtu në këngjarja. Mësët mirë, dhe më thënë këtë po e përmendim tani, në rrasë e kemi një trajnim të organizuar mirë, si që ishte summiti i organizuar ndërkombëtar nga profesor Qitaku, qoftë për temat shumë interesante dhe të dobishme për gjithë sesilin, ishte dhe më thënë konstant prej orës 2 deri në orën, prej orës 4 në fakt deri në orën 10 në mbrëmje, ku qëndruan të gjithë në simpozium, apo jo profesor, dhe në fund fare, para mbylljes, unë kam shfrytzuar që një kësisht ja u këndoj edhe një këngë në mes para të me prezentu, edhe po mendoj që e pëlqyën atë këngë, sepse dijes që ishte një dit, një maraton me shumë ligjërus nga gjithë bota. Në momenti që do të fillojmë dhe të ndimojmë të rinjet në ofrimin e trajnimeve specifike për kërkesat e trekut, duke respektu, dhe më thonë, edhe dëshirat edhe interesimet e tyre, sigurisht që do të arrim sukses të duhur për të promovuar, dhe më thonë, informacionet e duhura për këta të rinjë dhe të arrim rezultatet adekuate për mes ngritjes së cilësisë dhe të ngjarjeve të dedikuara për edukimin jo formal. Kjo është nga këndvështrime e. Sigurisht, profesor, do të ndryshoj kjo pjesë, do të shtohet interesimi i të rinjëve? Adelina, më të damë në shkrua, që farë tha kolegja ime, ndërrua nga Prishtina, Adelina Amini, dhe shta vetëm të shtoj atë pjesën, themi kështu shkencëore, të mëhon, kjo simpozium që patëm, naturisht kështë një karakter shkencor. Akademia Shkencave dhe Leadershipit, mirët i ka tri fusha të ndryshme, një është akademike, ku ne jepëm, të mëhon, ofrojmë master programet të mësimit të avancuar, pastaj të shkencës, doktorat, PhD me disa universitetet e tjera, por në kuadër, duke për neve është më rëndësi që do më dhënë kjo shkenca të aplikohet të publiku, të njerëzit, sepse shkenca neve nuk na duhet vetëm të dhëma shkencore dhe të gjeturat të cilat mbesin vetëm mes këtyre akademike, por të duhet që të shprendohem të gjdo njeri, do më dhënë të gjdo një, pamvarsisht qëfar pregaditje profesionale ka,
Kjo është qëllimi i në se leadershipi fillon me nënën, do të thotë në njerëzit kemi nevojë për udhërrëfyes, për leadership të denjë, dhe nga natyra biologjike ne e dim se çdo njeri nga neve, a jim do më thonë djem, apo vajzë, apo burë, apo gronë, a ka bënë një nënë, dhe ajo do më thonë ne kemi qenë në radhë të parë në kontakt leadershipi me atë nënë të dashur, do të thotë. Për neve është kjo më rëndësi që tani të shiqojmë këto të dhenat ma rigjite që janë nga shkenca, por që ti thjeshtësojmë në një mënyrë që çdo kush ti kuptoj këto. Dhe të pytja juaj është një rezonans nga, sepse Akademia Shkenca dhe Leadershipit dhe më honë është në Cyri, por e ka sedin e Cyri, por ne jo përëm e tërbotëm, po sa qërështë online. Kështu që ka një rezonans që arzakonisht e malë, do të të prej njerëzë që të mësuen leadership nga pjesë akademike, por edhe trenimet që bëjmë, do të thotë sepse pjesa tjetër është edhe workshop, se trenimet që bëjmë që çdo kush po çasi, janë të interesuar njerëz sepse shohin dobin më një herë. Domthonë aktualisht shohin dobin e këtij trenimi më një herë. Ne kemi filluar edhe në gjuhën shqipe që në 2 vite, sepse unë shërbej botës gjermano-anglofonse që 22 vite me legjeratën, por kam marrë këtë iniciativë që do të legjeratën në gjuhën shqipe, jenë shku të arzdua të përmendi, por vetë që kam digjeruar jenë me nuk e di 5-60 pakten jenë, por kam pas në derin që të ftoj edhe njerës, si që është Adelina, por edhe të tjerë, të Hetem Ramadani, shumë të tjerë, Jahja Kokën e patëm kohën e fundit, dhe shumë shqiptarë folës, qofë nga vendet amë, Shqipëri, Kosovë, por edhe nga diaspora, që kemi njerës jashtëzakonisht të shkolluar dhe të trenuar mirë në botën përëndimore që i kanë rënjet nga vendet amësi që Shqipëria dhe Kosova. Sigurisht, unë du me ndalë pak të kje pjesë dhe më interesën nëse unë jam interesuar të jem pjesë e këtyre samiteve ose të jem pjesë e edukimit jo formal ose të pjesëve që ju profesionalisht mundoheni me a ofru të rinjëve, qysh ekziston mundësia me qenë pjesë e saj? Adelina, do flasësh për akademinë që njëmë zajmini edhe ti keni themeluar edhe në Prishtinë, pas tajmë do vi me këtë Zvicrës. Unë do të lidhem me akademinë të cilën jam bashkë themeluese së bashku me motrën, njëmë zajmini, akademinë për leadership, ku se fundi pikrisht e patëm një diskutim dhe një trajnim të reditor për të gjitha vajzat e akademisë, së bashku me UN Women dhe projektin Youth for Kosovo. Tema ishte roli kapaciteteve negociuese në fuqizimin dhe leadershipin në ndërtimin e paqës me zonjën e Dita Tahiri. Të gjitha vajzat dhe gratë ishin të inkuadrura për 3 ditë në roa dhe ishte vërtet një interesim jashtëzakonshëm që kjo më lame me kuptu sa ka nevoj të rejtë dhe sa kemi nevoj të gjithë për tema të tila. Sigurisht që përfisorin në këtë akademi të cilin unë se bashku jam bashkë në njëmëzën me njëmëzën, nuk ka hapsirë, sepse është vetëm për vajza dhe gra. Mjetë po, visorin mund të inkuadrojmë në projekte të tjera, e po ashtu mund të inkuadrojmë në ALSS. Apo jo, profesor? Shumë mirë, absolutisht. Pak të ndyku. Visorin duhet të gjithë pushën dhe duhet sigurisht të orientohen në rejtimin të cilin e ka realisht, edhe të inkuadrohet qoftë në simpozjume, qoftë edhe në samitet të cilat ne i organizohet, që sigurisht në të ardhmën e afërt, ne po ideojmë shumë ide, shumë plane, të cilat do t'i bëjmë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, dhe do t'kem hapsirë që visori këtu në Kosovë, apo në Zvicër tjetë dhe me shumë knaci do t'aftoni. Do të t'ka plane që do t'kem të ketë organizimet aktivitete në shtetet Shqipë folëse në Balkanë për gjithësi? Absolutisht, kjo është edhe kjo koordinimi ose bashkëpunimi që bëjmë me zonën ndëruar këtu Adelina Amini. Dhe unë i përgjëzë shumë edhe me akademinë të jyre që kam bërë me motrem saj, sepse unë vetëm e ceka me parë sa është rëndësishme dhe djesimi dhe mesimi i kompetencave të leadershipit i vajzave dhe grave tona, nënave tona, ose këto vajzave dhe jenë nëna potencialin e të armen,
Dhe këto të ndimojnë të kemi lider me të denjë, me të mirë, sepse kemi mjaft të dhëna shkencore se sa është rëndësishme kompetenca leadershipit për nëna natyrisht, për gra, por natyrisht edhe për burra. Ta shkëthejemi të pytja juaj se përket kësaj në Zvicër, Akademi Shkencë e Leadershipit, në Zvicër, ne kemi edhe në gjuhën Shqipe, ne i thujem kurset e hapura, open courses, që çdo kush mund, dhe ka qenë edhe ideja që çdo kush mund t'i vijaj. Kemi përfunduar disa nga to dhe ishte knaqësi të shif njerëz nga të gjitha trevat shqiptare, por edhe të që kanë mërguar dhe më në botën përëndimore dhe u bën një rjetë jashtëzakonisht interesant që ato janë duke bërë tani edhe biznisën mes veti, si them kështu, dhe për çdo muaj të pyetja juaj, zoti Kaludra, është dhe më në çdo muaj në Akademinë Shkencë të Leadershipit, është një kurs i hapur që edhe në gjuhën Shqipe njerëz të mund të avijojnë dhe është shumë i kapshëm edhe sa i përket financa, sepse për neve ka qenë me rëndësi edhe është që këtë dituri më të rejt marë nga neuroshkenca dhe më honë që të shprendohet natyrisht edhe në botën shqiptare. Okay. Unë sigurisht për fund e kam edhe një pyetje, duke ju falenderu për kontributin që po jepni vazhdimisht. Kam një pyetje për Adelinën, më intereson me që jemi në këtë periudhën e pandemisë COVID-19 dhe sfidat që përbollën në biznesën përgjithësi në këtë periudhë. Si ekonomiste, cili do të me qenë orientimi i këtyre bizneseve për me qëndru në treg? A kemi një studim ose një përgjigje për këtë pjesë? Po, sigurisht që kjo është ndoshta një prej situatave më të vështira të bizneseve, edhe si ekonomistët duhet të theksojmë domethënë që janë disa faktorë që ndikojnë pjesën e qëndrueshmërisë biznese në periudhën e COVID-19, varësisht nga sektorët të cilit i takojnë, domethënë bizneset duhet të ulin në formë të përshkallëzuar shpenzimet terciare edhe të sigurojnë likuiditetin e biznesit deri në stabilizimin e tregjeve. Po ashtu është edhe pjesë që duhet qeveria të miratoj ligje duke amandamentuar ato ekzistuese dhe duke lehtësuar ngarkesat respektive për bizneset, duke u mundësuar po ashtu edhe zgjatit periudhës pagesës e tatimeve, taksave, përcjellse, për shkak të pamundësisë së një pjesë të bizneset për të kryer këto pagesa. Po ashtu, një faktor tjetër janë edhe shpendimet e marketingut, pavarësisht që këtu unë nuk do të pajtohesha me që jam pikrisht këtë pushë, po duhet të ulen në formë të përshkallëzuar dhe të mos ndërpriten dhe njëherë, ndërsa shpenzimet dhe për ulëmtimin e tregut duhet vetëm të pezullohen deri në normalizimin e kërkesave dhe ofertës në treg. Po ashtu, po e përmend edhe një faktor tjetër që qeveria prap duhet të konsideroj lehtësira të veçanta për bizneset e gastronomisë, sepse për shkak se këto janë domethënë bizneset më të goditura në këtë kohën e fundit. Këto janë disa faktorë, ka ndoshta edhe faktorë të tjerë, por ndoshta edhe profesori Fadel mund të shtojë diçka për këtë pjesën. Pavarësisht të gjendret në Zvicër, por mund të shtoj disa faktorë të cilet a ishe e kuandit të ti për këtë krizë, dhe më thënë, të gjitha biznese, jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë botën. Profesor, si t'ja bëjmë? Faleminderit, Adelina, po me shumë knaqësi, ato që përmendi kolegja ime shumë me rëndësi pa tjetër, vetëm desha t'ja shtoj edhe këtë pjesën e rëndësisë e leadershipit dhe inteligencës emocionale, që këta lider, do të thot nga politika, por edhe nga ekonomia dhe të tjera, të mund të futen në këpucat e ati konsumusit, ati qytetarit të rëndëm, dhe të shifet se në shfarë gjendje është ajo ose ajë. Është shumë rëndësi kjo pjesa ekipore, do të thot që të bëhet një leadership, team leadership që i thojmë, po thojmë Shqip dhe më honë një leadership ekipue, sepse pa më varësisht sa ne mendojmë që jemi të zgjuar ose të aftë, si një individ nuk mund t'ja arrim. Ne veçdojmë na duhet që këto koka t'i bashkojmë se bashku dhe aty do t'ket një sinergji të mjaftueshme që mund t'ja dalim këtyre krizave, sepse në modelin e tonë të kompetenca leadershipit që kemi bërë në pjesën Gjermanofolse dhe Anglofolse, në Zvicën, Gjermani, në Austri, pastaj në Shtetë Bashkuara të Amerikës, Kanada dhe në Britaninë e Madhe, dhe që mba në emrin të si pas qitakut, në ratë të parë është përgjësia sociale, pra na duhet që ta në cilë të lider t'i tregojnë aftësit e tyre sociale, përgjësi sociale, pastaj inovacioni. Në zhurmë nuk mund të bëhet inovacion, dhe të thëtë kompetenca e dytë, rangut e dytë, dhe të thëtë
fushës dytë është inovacioni, na duhet një qetësi dhe një bashkëpunim në mënyrë që t'ja dalim. Të shpresojmë t'ja dalim gjithë së bashku. Unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje direkte. Shpresoj të shihemi për një kafe, profesor, kur të vini në Kosovë dhe bashkë me Adelinën ta pim për shef. Përveç muhabeteve që mund t'i zhvillojmë në lidhje me akademinë. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi të jam këtu me juve dhe me kolegën time të nderuar Adelina Emini. Me shumë dëshirë, unë ju uroj gjithë mirat popullit shqiptar kudo të jenë dhe të beson më shumë në veten e ti dhe ne jemi të hapur, shfrytëzojmë këtu publikisht për tërë botën, por natyrisht edhe për biznes berës shqiptar, por edhe politik berës që t'ju ndihmojnë të arrijnë qëllimet e tyre konstruktive në shërbim të popullit. Ju faleminderit shumë dhe gjithë të mirat. Faleminderit, kënaqësia ishte gjitha imja. Faleminderit shumë. Faleminderit disa herë edhe një herë, edhe shpresoj që të shihemi me profesorin dhe me juve, ndoshta jo në kohë pandemie, po pas pandemisë të shfrytëzojmë edhe për muhabetet e tjera, për diskutimet e tjera që do të jenë të frytshme për në të ardhmen. Pa tjetër, faleminderit shumë edhe juve. Faleminderit. Unë kisha kënaqësinë që kisha këtë lidhje të drejtë për drejtë bashkë me zotrin Fadil Qitakun dhe zonjën Adelina Eminin. Në këto momente ju ftoj të ndjekim bllokun e fundit të marketingut, bllokun e tretë nëse nuk gabaj. I tretë është, po. Dhe të kthehem me një musafir timin me cilin do të diskutojmë shumë dhe do të na këndoj e të të kënaqemi me muhabet.